Kurrfarë sulmi s'i kena ba, kanë pas shipkat hekrit, kanë pas bejsbollit kësi, tani kanë pas shatni, kanë pas oshova, lepota, po mu faktikisht qëtu më kanë ra. Pa ty është i lëndum, është lëndum në hundë, dorë, krejti, komplete, ka dorën e thyne. Para se më ndodhë që ai problem, e kanë shu njëherë dronin, kanë ardhë me një disa kere e kanë vëzhgu terrenin, edhe tani kanë ardhë, ju kanë vërsul Bekimetës me babë. Në vërsulje ka pas edhe në Nasir Bekteshin, ai veç ka ardhë, u kanë të iru baktit, ka ardhë, me këqyrë çka është bo, ata e kanë më shumë një 3-14 gurë në krye, edhe në atë kohë ata i në aktivizu edhe djemë të Nasir Bekteshit, tani kanë dalë edhe fshati këtu për rreth, kum dalë edhe unë, edhe i kemi bo një mbrojtje, kurrfarë sulmi s'i kena bo, na kanë dalë në paraburgim 48 orë, dje në gjyq, dikun rreth orës 13, 13:50, ka fillu gjyqi, ka përfundu 15:06, do më 17:45. Neve na ka dënu gjyqi me burg shtëpiak për 30 ditë. Edhe ata janë dënu qashtu, si mas gjitha informatave që ka i kam une, edhe ata janë dënu me 30 ditë para burgim. Tashtu ta pritëm mas 30 dite që ka do të vjen. Jo, s'kemi pas konflikt kur me ta, ata në kohën e luftës janë vesh në polici, kanë pas shipkat hekrit, kanë pas bejsbollit kësi, tani kanë pas shatni, kanë pas oshova, lepota, po mu faktikisht qëtu më kanë ra, qëtu në krye më kanë ra, edhe pak a shumë një kohë kum nis me hup vëdijen, mirë po jem kthjell shumë shpejt, veç jem mbrojt, unë si kum sulmu, e si kum sulmu. Po, jem kanë në spital, kena bo qëtu një kepje diku një 4 cm, edhe mas spitalit na kanë qenë para burgim 48 orë. Nimi të rrezikum, se ata mujnë me ardhë apet, çdo kohë, pritëm për me ardhë prap, për zët. Do të mbrojmë pragun e shtëpisë, do t'i mbrojmë kojshit, do t'i mbrojmë gjithë. Kanë provoku këgjaran, edhe kështu që i kanë thonë këta varrese njerë, mu të dhëna. Edhe ata ishin konë të përgatit, kanë përcjell terrenin edhe me drona, me kerre, me. E a ditë ata kishin pas diku në miro. Edhe tash të krejt jemi konë pak të frikësuam, se e kena ditë kush janë ata. Njëri dul pi për mropësit atje, tha, kush më gjallë kemi e bo, ma zisë në atë nonën, tek të ngu ko me bo gjakin. A të në s'pa tjetër san aty burë, edhe i ka ra, ka filluar konflikti, ka ndalë të na këshia, na jena dalë për Skënderin, Skënderi e dalë për neve, qashtu e kone, edhe dha Zoti që jenë dalë këshia, di, se ata janë konë këtë armatost, pa ty be është i lëndum, është lëndum në hundë, dorë, krejti, komplete, ka dorën e thyne. Thashë ti zotni, a je ardhë me vorros, a je ardhë thash me të po dikush ka po bën. Tha e sheh tha nesra kismet. E vorrosën ato, qysh mi dha fjalët erdhën këtu, jenë ardhën kështu aty edhe jenë shku të vorrët, edhe si tani me, pi dyrëve të mija, pi gjashtëve e kum po, i kum po të fol me Skënderin atje. S'ka pas as një moment, s'ka pas Skënderi ka ik pi tyne edhe orëzu. Se ju më shumë, i më shumë zëra, edhe shkun. Të kem shumë mirë. Na vakte toni na konë me ta gjithë, edhe kur se mi dallu pi tyne. E aj që më dallon, më dallon, a unë mu dallu, si më dallu kur pi tyne.